Një nga elementet më dallues të demokracisë është e drejta për të folur. Por nuk janë të pakta rastet kur ne kemi dëgjuar edhe se si kjo e drejtë ironizohet. Ka një shprehje që thotë se e drejta për të folur nuk nënkupton domosdoshmërisht edhe të drejtën për të marrë në konsideratë. Do të ishte mirë që kjo të mos ishte e vërtetë, por ja që është. Këtë kuti pikërisht këtë dëshmojnë. Njerëzit flasin, por askush nuk i dëgjon. Institucionet publike kanë shpikur lloj-lloj mënyrash për të thitur mendimin e njerëzve për shërbimin që ato japin. Dhe një institucion i tillë është edhe Spitali Rajonal i Durrësit. Kohët kanë ndryshuar dhe sot një pjesë e mirë institucioneve, ankesat e publikut i marrin në rrugë elektronike. Por, me sa duket, Spitali i Durrësit mendon se kjo mënyrë e vjetër është dhe më e mira. Dhe nuk e ka keq, sepse funksionon shumë mirë. Kutit janë të mbushura me letra. Njerëzit e kanë dhënë mendimin e tyre, por pamja tregon se askush nuk i merr ato në konsiderat. Dikush edhe mund ta kundërshtojë një konstatim të tillë, por ngado që ta kapësh, kjo është një enjë që fut ujë. Nëse njerëzit janë tallur dhe këto kuti i kanë përdorur për kosha mbeturinash, atëherë ka një gjë që nuk shkon me administratën e spitalit, që nuk e ka kuptuar këtë gjë. Në këtë rast, këto kuti edhe mund të hiqeshin. Edhe në rastin se këto letra me të vërtetë janë ankesat apo mendimet e njerëzve, përsëri kemi një problem. Spitali të Durrësit nuk i bëhet vonë se ç'mendojnë pacientët, nuk kërkon të di se ka ose jo shfaqje të abuzimit apo korrupsionit me stafit mjekësor dhe ndihmës mjek. Ekziston dhe mundësia që administrata e Spitalit të Durrësit t'i hap këto kuti çdo ditë dhe të shohë me kujdes mendimin e pacientëve. Por nëse këto kuti mbushen kështu vetëm brenda një dite, atëherë punët në spital që kanë me të vërtetë keq.